Treni provokimeve nga Sofia. Jo, besoj që mund flasim në atë. Rekomendoj se përderisa po vajtohem me analizat edhe të valorëve të dialogut, pyetja elementare është çka mund dhe duhet të bëj Kosova, institucionet e saj, përfshi edhe institucionet jashtë qeveritare të ashtu, sikur që është opozita apo edhe shoqëria civile dhe segmentet të ndryshme. Çka është e arritshme të bëhet dhe çka jo. Sigurisht që në javët e fundit kemi pasur shumë analiza, treni është vetëm një simbol të ashtu i asaj çka ka ndodhur në kohën e fundit, por edhe më gjatë. Sigur që edhe arrestimi i zotit Haradinaj për shembull është një simbol tjetër, është një ilustrim i një situate, i një gjendje në të cilën po besoj se fajtohen edhe përfaqësues e qeverisë dhe opozitës është rezultat i një qasje institucionale shtetërore të Serbisë ndaj Kosovës, e cila bazën e ka në preambullin e kushtetutës tyre ku ata e pretendojnë territorin e Kosovës si territor të tyre dhe nuk heqin dorë nga ky pretendim dhe veprimet që i bojnë në kontekstin e preambulës tyre për ta janë legjitim. Pra, problemi është se cila është përgjigjja e Kosovës, po edhe e ndërmjetësve ndërkombëtar në gjithë këtë proces që ka filluar që gati 6 vjet të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe në atë kontekst mendoj se treni mundet të ndalet në një pikë, po ai do të rrugtojë në një pikë tjetër, sepse Serbia nuk e ka ndërmend të tërhiqet nga ne po i themi provokimet apo i shohin si realizim i lehtëshëm i interesave të në shtetërore që formulohen me atë preambullin e tyre në kushtetutë. Dhe unë besoj se përderisa Kosova pranon të ketë një proces bisedimesh me një shtet i cili hapur edhe me dokumente bazë shtetërore pretendon në territorin e Kosovës, ne nuk do të mund t'i ndalim trenat e tyre. Mund ta ndalim sot, po nuk do të ndalet ai tjetri nesër tash prapë po flas në formë simbolike, nuk është të thënë se do të jetë tren, po do të jetë një tjetër lloj provokimi. Unë besoj se në kalumin ka pas provokime shumë të mëdha. Treni ka qenë një balon testues që Serbia e ka sajur për arsye të ndryshme, u thanë disa për tyre, një është ndoshta që nuk do përmend, ndoshta i kanë edhe zgjedhjet e veta, ka nevojë të tregu si ma patriot, nacionalist përballë elektoratit tyre. Po për mua provokim shumë më i madh është për shembull procesi që ka ndodhur rreth përpjekjes Kosovës dështuar fatkeqësisht për antarësinë në UNESCO. Unë mendoj se krejt këto provokime edhe incidente në të cilat disa herë kemi reaguar, disa herë nuk kemi reaguar, Kosova e ka lshu rastin edhe po e lshon rastin me riformulu qëndrimin e saj përballë Serbisë në kontekstin e dialogut. Dhe nuk është se nuk ka pas propozime apo ide, unë për veti, po edhe shumë tjerë kemi thënë se nuk është nevoja të ndalet dialogu siç ka vetvetosja në kohë, po unë mendoj se është nevoja të ndryshohen parimet me të cilat dialogu mund të bëhet në Serbi. Dhe parimi themelor është që Kosova dhe Serbia duhet të jenë me do e mos palë barabarta në atë proces dhe Bashkimi Evropian me do e mos duhet të jetë palë e cila jo që është lehtësuese, po është ndërmjetësuese me një distancë të njëjtë përballë të dy palëve. Nuk e shohim Bashkimin Evropian se ka atë distancë të njëjtë përballë Serbisë, sikur se ka përballë Kosovës në disa raste, sigurisht për arsyeën se brenda BE-s janë 5 shtete që nuk e njohin Kosovën. Edhe për arsyeën tjetër se në dialog faktikisht bisedohet për çështjet të brendshme të Kosovës, nuk bisedohet për çështje të mospajtimeve mes dy shteteve. Kjo është e para, dhe e dyta është pika për mua themelore është dialogu nëse nuk riformulohet si dialog i cili duhet në fund të sjellë në njohjen e ndërsjelljes të Kosovës dhe Serbisë. Ai dialog jo që nuk do të sjellë normalizim, siç pretendohet, po do të sjellë në vazhdimsi tensionim, sepse e lën këtë mundësinë ose ja legjitimon ose ja pranon të drejtën Serbisë që të tentoj me provokime të ndryshme në ndërhyrje, qoftë brenda sistemit kosovar të brendshëm, qoftë me pengime në përpjekjet tona ndërkombëtare. Ja lejon, domethënë ja legjitimon drejtën që ajo ta pengojë zhvillimin e Kosovës si shtet i pavarur. Dhe mendoj
mendoj se këtu është esenca e problemit të trenit, themi ashtu kuptimin siç e formulohet ti, dhe në atë kuptim treni nuk është të ndalë vetëm me ka ndru rrugtimin, është ndalë në një stacion, ka nisë me mani tjetër tash më ndëgjoj se atë tren do ta përdorin për rrugë prej Nishit deri në Lara përgjithësi. E kemi murin që me një farë vendimi të Kuvendit Kosovës është dashur të renovohet sot, po nuk mund të renovohet. E kemi nesër, po besoj që është parasitë zot Haradina gjykat. Në gjitha këto incidentet të ashtu si simboli që na tregojnë këtë realitet, përveç atij vendimit tashmë të famshëm, po shpesh edhe jo fort shpjeguar deri në detaje për dërgimin e njësiteve speciale në veri të ndalin trenin, se mete pa qartë kush e qysh u mura i vendim dhe ekzistoj një të ashtu një përpjekje mjaft bizare edhe jo fort e pëlqyeshme e individëve mbranda sistemit qeverisës që të marrin merit për diçka që nuk është dashur me marrë merit kërkush. Dhe përveç asaj përpjekje, do të thotë përveç atij tentimi që ti tregon dhëmbët tash të shpreh në mënyrë figurative servis, në këto instanca tjera nuk pat asnjë veprim konkret. Për shembull, në rastin e arrestimit të Haradinait ka qenë një rast shumë i mirë që në tavolinën e bisedimeve të vendoset një kërkesë eksplicite përmes BE-s që të tërhiqen të gjitha këto arrestet ndërkombëtare për KD që lidhen me krimet e pretenduara të luftës në Kosovë. Për disa arsye kjo është shumë normale, e arsyeja kryesore është se ne shtet antar i BE-s, që është Kroacia, insiston se Serbia nuk mund ta marrë drejtën që t'i gjykojë të gjitha krimet që kanë ndodhur në ish Jugosllavi, përderisa është shteti që ka kryer më shumë të krime si shtet. Dhe në kontekstin e normalizimit, prap besoj që pjesë e normalizimit duhet të jetë heqja e këtyre vendimeve agresive të ashtu juridike që i bën Serbia ndaj Kosovës. Përndryshe, ne do të mbetemi në një situatë ku vazhdimisht duhet të pranojmë presione e provokime pa ndërmarrë asnjë veprim. Prap po kthejmë atë ajo, 6 vjet dialogut kanë sjellë një situatë tensionimit, jo që ka qenë paksore shumë para dialogut, mirë po nuk e kanë mërrit qëllimin e deklaruar, ajo është normalizimi i marrëdhënieve. E kemi një marrëveshje që është mërrit në prill vitit 2013, dhe e cila ka qenë marrëveshja e parë për normalizim mes Kosovës dhe Serbisë, ose Prishtinës dhe Beogradit, që kanë përmenduar. Dhe nëse e bëjmë një përllogaritje se çka është arrit, që aty në marrëveshjeve që janë mërrit, që aty në pika në asaj, do të shohim se jemi ende në negociim dhe diskutim të çështjeve që janë në marrëveshje. Pra, edhe nga perspektiva Bashkimit Evropian, procesi i dialogut nuk po rezulton i suksesshëm, sepse marrëveshjet e arritura ose nuk po zbatohen, ose çdo zbatim e tyre po ka nevojë energji shumë të madhe shtesë në rinegociim rreth çështjeve shpesh edhe teknike. Për këtë arsye mendoj se është në dobi jo vetëm të Kosovës, po edhe të rajonit, stabilitetit që atë shumë përmendet, edhe të proceseve integruese të gjitha vendeve dhe Serbisë, që dialogu të riformulohet dhe të sajon parime të reja mbi të cilat do duhet të bisedonim jo për normalizim, pra për them, po për njohje ndërsjellje. Di që për Serbinë është e papranueshme kjo, po në fakt Kosova gabimin më të madh po e bën që vazhdimisht mendon çka është e pranueshme, çka nuk është e pranueshme për atë palën tjetër dhe po i formulon qëndrimet e veta mbas pritjeve që i ka, çka mund të jetë e pranueshme. Dhe këtu po mendoj se kemi një nevojë ndoshta jo na si shoqëri civile apo në si format të diskutimeve, në mënyrë kritike me pas se çka kanë bërë ka njerëz që kanë pasur Kosovën brenda dialogut dhe në një formë tjetër me dhënë dollari, se nëse 6 vjet ke negociuar dhe sot e ke situatën shikim veri, e vazhdimisht pretendimi ka qenë se dialogu do ta integrojë veriun, Serbia do ta njeh Kosovën në fund procesit të shumë rrallë, mendoj se një farë llogaridhënie duhet të ekzistojë përpara se të riformulojmë këtë pozicionin tonë. Unë për fund po e them edhe këto. Kemi shpresuar se ndoshta me ndryshimin e qeverisë edhe është mirë është që Valoni këtu, po Valoni nuk është aty ku është prej fillimit, edhe ka qenë ndoshta më mirë nëse edhe dikush që ka qenë prej fillimit me bisedu pak edhe për zanafillin e problemeve, se këto çka po shohim sot janë pasojë e një